Ju bashkua Ukrainës në luftë, modelja ja mbath pasi rusët i zbulojnë hotelin ku ajo qëndronte. Një modele bikinësh që kishte shkuar në Ukrainë për të ndihmuar në përpjekjen e luftës, është detyruar të largohet për të shpëtuar jetën pasi ata që e kërcënonin me jetë zbuluan dhomën e hotelit ku po qëndronte. Modelja e tmerruar Lizian Gutierrez, e cila ka paditur më parë perin Chris Brown në 2016 pas një përplasje fizike në Las Vegas, mori një letër drithëruse kur u kthye në mbrëmje në dhomën e saj në Kiev. Autorët e letrës detajonin se ku kishte qenë dhe çfarë kishte bërë Gutierrez gjatë mbrëmjes, madje edhe çfarë kishte veshur dhe pretendonin se do ta digjnin të gjallë nëse nuk largohej më njëherë nga vendi. Por Gutierrez, e cila thotë se nuk u trem prej kërcënimeve ruse disa javë më parë, tha se ishte tmerruar nga një tjetër letër që kishte marrë së fundmi. Problemi me këtë letër është se ata e dinin ku kisha qenë, me kë isha dhe çfarë kisha veshur. Më zuri paniku sepse ata kishin detaje në letër. Nuk e di kush e kishte shkruar, por ata kishin fakte, thot modelja. Mesazhi misterioz thoshte se ajo dukej shumë e bukur për darkë, teksa vihej dhe emri i shoqërusit të saj, një ish kampion boksi, si dhe restoranti ku ata po darkonin. Autori i letrës e pyeste më tej nëse do të donte të digjeje gjallë në fustanin që mbante veshur për darkë, e urdhëronte të zhdukej sa më shpejt nga vendi dhe paralajmëronte se e dinte ku jetonte familja e saj. Liziane ka ardhur në Ukrainë prej prillit për të ndihmuar si vullnetare. Ajo thotë se është njohur me boksierin i cili është me influencë në Ukrainë, me anë të një miku të përbashkët dhe se takimet e tyre ishin organizuar gjithmonë pa u publikuar. Ne gjithmonë uleshim në pjesën e pasme të restorantit ku nuk ishte njerëz, sepse ai është me influencë dhe ka disa bodyguard me vete. Më pas ne hipnim në një makinë dhe më pas në një tjetër, shton ajo. Por natën e takimit të fundit në Premier Palace Hotel, Gutierrez thotë se vreti dy burra jashtë i tregonin me gishtë nga dritarja e saj. Mëngjesin tjetër ajo mori letrën e zymt në recepcionin e hotelit. Liziane tha se njoftoi më një herë ndërmjetësin e takimeve me boksierin e saj Ukrainas, që dërkoi dikë ta merrte. Pasi u fshe për disa ditë në Rivne, në perëndim të vendit, ajo vendosi të largohej. Gutierrez thotë se nuk e ka idenë se kush e ka kërcënuar, por shton se shpreson të rikthehet në Ukrainë.